Në hadithin e Abdullah ibn Khubejbit, radiallahu an, të regohet se sahabët dolën një natë me shi të erët, duke kërkuar profetin alayhi salatu wassalam dhe e gjejnë. Dhe ju thot, a u falet, thot që nuk i thash diçka. Më pas profeti sallallahu alaihi wasallam i thot, thuaj, thot unë heshta. I thot përsëri, thuaj, thot unë heshta. Herën e tretë pasi tha, thuaj, tha çfarë të them? Tha qul huwa Allahu ahad, wa qul a'udhu bi rabbil falaq, wa qul a'udhu bi rabbin nas, hatta tumsi wa hina tumsi wa hina tusbih. Pra thuaj këto tre sure kur të ngrysesh dhe kur të gdhihesh nga 3 herë, të cilat të mjaftojnë nga çdo e keqje, transmeton Buhariu dhe Muslimi. Po kështu në hadithin e saktë për Abu Hurairës radhiyallahu anhu, tregohet se Abu Bekr radhiyallahu anhu i thot profetit sallallahu alaihi wasallam, më trego një dhikr, një fjalë që ta them në mëngjes dhe në mbrëmje. I thot thuaj اللهم عالم الغيب والشهادة فاطر السماوات والأرض رب كل شيء ومليكه أشهد أن لا إله إلا أنت أعوذ بك من شر نفسي ومن شر الشيطان وشركه. Dhikr i cili ka këtë kuptim: o Allah, njohës i të fshehtës dhe të dukshmes, krijuesi i qiellit dhe i tokës, Zoti i çdo gjëje dhe sundimtari i saj, dëshmoj se nuk ka të adhuruar me të drejtë përveç Teje. Kërkoj mbështetje tek Ty prej të keqjes së vetes time dhe prej të keqjes së vetes time, shejtanit dhe shirkut të tij. Thuaje këtë dhikr sa herë që gdhihesh, ngrysesh dhe kur të shtrihesh në krevatin tënd.